Kanë përfunduar me sukses 4 punëtorit përgatitore me të rinjtë e qytetit të Vlorës, të zhvilluara në kuadër të projektit Jepi Frymëlagjes, Zbulo, Adopto, Gjelbëro. 2 punëtorit e fundit realizuara më 16 dhe 17 janar janë mbajtur në ambientet e bibliotekës Nermin Vlora Falaski, pranë Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, duke shënuar mbylljen e fazës përgatitore të projektit përpara nisjes së aksioneve gjelbëruese në teren. Gjatë këtyre punëtorive, të rinjtë dhe të rejat u njohën me konceptin e adoptimit të hapësirave publike, rëndësinë e përfshirjes qytetare në mbrojtjen e mjedisit urban, si dhe rolin që ata mund të luajnë në transformimin pozitiv të lagjeve ku jetojnë. Përmes diskutimeve dhe punës në grup, pjesëmarrësit zhvilluan ide konkrete për ndërhyrje gjelbëruese dhe rigjallërimin e 3 mikrohapësirave publike të neglizhuara. Atëre, themi se qytetërimet janë ndërtuar me gur dhe me beton, edhe me asfalt. Prandaj, edukimi mjedisor është pjesë shumë e rëndësishme e edukimit qytetar. Dhe sa më shumë qytetar të informohen, të edukohen me edukim mjedisor për terenin urban, sot që jemi mbledhur vetëm për këtë pjesë të mjedisit urban, do të jetë shumë e rëndësishme për të krijuar mjedise dhe hapësira të qytetit, të cilat janë lulishte, por ka nevojë për ndërhyrje, ka nevojë për pastrim, ka nevojë për gjelbërim, ka nevojë për restaurim, për t'i bërë ato sa më eficiente. Dhe vlera e tyre nuk qëndron tek mjedisi, po vlera e tyre është sociale. Vlera e tyre i shërben banorëve, që janë aty të përditshëm, i shërben gjithë qytetit, i shërben njerëzve. Pikërisht jemi duke folë për hapësirat urbane, që gjenden mes pallateve, mes blloqeve të pallateve, oborret e shkollave, hapësira brenda qytetit, të cilat ka rol shumë të madh, jo thjesht estetik për t'i parë të bukura, por ka rol të madh në shëndetin e qytetarëve, të banorëve, të fëmijëve, të moshuarve, dhe ulin ndjeshëm stresin, kortizolin, që sot njerëzimi e ka në rritje, si që kemi parë dhe dëgjuar, u çështjet sociale gjithmonë më tepër po shtohen dhe nevoja për uljen e stresit social, psikologjik është shumë e madhe. Projekti Jepi Frymëlagjes, Zbulo, Adopto, Gjelbëro synon të angazhojë të rinjtë dhe të rejat e Vlorës në përmirësimin e mjedisit urban përmes adoptimit dhe rigjallërimit të hapësirave publike, duke nxitur kulturën e kujdesit, bashkëpunimit dhe përgjegjësisë komunitare. Nisma bazohet në idetë dhe ndryshimin e qëndrueshëm në komunitet dhe nis nga përfshirja aktive e qytetarëve, veçanërisht e të rinjve. Pas përfundimit të punëtorive përgatitore, projekti vijon me aksione konkrete gjelbëruese në teren, ku të rinjtë do të jenë pjesë aktive nismave gjelbëruese. Projekti Jepi Frymëlagjes, Zbulo, Adopto, Gjelbëro mundësohet nga Green Al në kuadër të programit Mbështetja organizatave të shoqërisë civile 2024-2027.